Ja ku takojmë sërish së bashku miqtë e ekranit të Premium Channel, këtu në ofertën e ditës në dritaren tonë të komunikimit, ku ju njiheni me resortet më në zotë momentit dhe ne ju ofrojmë alternativat më të mira se ku mund të kaloni pushimet tuaja. Dhe ku më mirë tani që po bën një vap e çmendur dhe të gjithë mezi presim që të shkojmë me pushime. Ndaj me ofertën e ditës sot do të shkojmë virtualisht në Hurghada, pikërisht në Egjipt, atje ku ndodhet një resort me pesë yje i cili ka hapur dyert edhe për ata që zgjedhin të pushojnë së bashku me fëmijët, por edhe për ata që do të shkojnë të pushojnë çift. Sunrise Garden Beach Resort vjen nga Sunrise Group, kështu si një resort i cili ofron të gjitha gjërat mixed, të gjitha gjërat all inclusive për të gjithë ata që ende nuk i kanë vendosur pushimet e tyre, dhe mbi gjitha me një çmim promocional nga çmimi fillestar prej 707 euro për person, vetëm 660 euro për person me nisjen e datën 9 gusht. Por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen sot dhe nesër. Ndaj nxitoni dhe telefononi në 069 70 13 13 1 ose kontaktoni me çdo agjenci VAS member në mënyrë që ata të kujdesen deri në detaje sa i takon rezervimit tuaj dhe ju thjeshtoni se nga Tirana me charter drejt Hurghadës dhe çjoni kështu një eksperiencë fantastike pushimesh në Sunrise Beach Resort. Atje ku në fakt do të gjeni jo vetëm një akomodim cilësor, sepse sigurisht flasim për një resort i cili është me 5 yje, nuk do të gjeni vetëm një akomodim në dhoma të mëdha gjigande me hapësira të cilat kanë të gjitha facilitetet e nevojshme për të pasur kështu një qendrim sa më komod dhe sa më të rehatshëm, por njëkohësisht të gjitha dhomat janë me dalje në balkon për të gjithë ata që duan të qëndrojnë më gjatë në dhomë dhe nuk duan të dalin shumë që në orët e para të mëngjesit apo që në orët e vona të mbrëmjes për të qejuar kështu zonën i jashtë resortit. Jo, kanë nga ata që duan të qëndrojnë për më gjatë në dhomë për të relaksuar, ndaj të gjitha dhomat ofrojnë të gjithë komoditetin e nevojshëm për një qëndrim sa më akomodues. Por ndër të tjera, edhe shërbimi në këtë resort është 24 orë. 24 orë mjaftojnë që ju të kontaktoni me stafin e këtij resorti, ndaj ata do ju përgjigjen për çdo pyetje që mund të keni, sigurisht duke ju shërbyer edhe në dhomë. Do gjeni njëkohësisht edhe 7 bare, të cilat janë në dispozicionin tuaj, që në orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje vonë për të përjetuar kështu dhe për të shijuar shijen më të mirë të mundshme nga baristët më të mirë të zonës, pije pa limit që në orët e para të mëngjesit dhe për të marrë ato me vete dhe për të konsumuar kështu edhe në zonën e pishinave. Aty ku në fakt ndodh magjia e vërtet. Ka hapësira të dedikuara dhe për ata që duan të pushojnë së bashku me të vegjëlit e tyre, por edhe për ata që janë çift, ka një hapësirë të dedikuar vetëm për ta, si në zonën e pishinës, ashtu edhe në zonën e plazhit privat. Sikurse e shohim këtu edhe nga fotot, pishinat janë gjigande për të akomoduar të gjithë ju edhe një herësh në rast se do dëshironi të akomodoheni një herësh. Pishinat janë kështu të siguruar që pastrohen çdo ditë për t'u larguar dhe për të mos pasur asnjë shqetësim nga asnjë papastërti apo infeksion i mundshëm, si për të vegjëlit, por ashtu edhe për të rriturit. Ndaj për të vegjëlit tuaj do të ketë edhe një staf i cili kujdeset për ta, duke i pasur kështu në survejim 24 në 7 ditë që do të qëndroni atje, por ndër të tjera ju do të keni mundësinë që të pushoni maksimalisht dhe duke pasur disi mendjen e fjetur sa i takon të vegjëlve të tuaj. Por njëkohësisht, të vegjëlit do të kenë mundësinë të argëtohen edhe në klube të ndryshme që ndodhen në këtë resort vetëm për ta, ku stafi i profesionistëve jo vetëm që do t'i argëtojë maksimalisht me lojra të ndryshme ku do të mund të luajnë tenis, dhe për të gjithë pasionuarit për tenisin ka plot 4 fusha në dispozicion, por njëkohësisht do të ketë edhe mjaft aktivitete të tjera të cilat lidhen me futbollin, me pingpongun, me volejbollin dhe me shumë lojra të tjera dhe aktivitete të ndryshme të cilat mund t'i shohim nëpër mend, por sigurisht nuk i kemi provuar ndonjëherë të gjitha së bashku. Dhe ky resort i ofron dhe i mundson për gjithë ata që duan të qëndrojnë brenda këtij resorti, por për të rriturit që duan të provojnë edhe më shumë dhe duan të eksplorojnë edhe më tej me kënaqësinë, atëherë sigurisht duhet të provoni një zhytje në det, si një nga pikat kyçe që duhet ta bëni në rast se po shkoni në Hurghada, por njëkohësisht edhe një sër aktivitetesh të tjera që do të mund të zhvilloni në zonën e plazhit privat. Dhe në fakt në zonën e plazhit privat ka një hapësirë të dedikuar për çiftet, në mënyrë që ata të kenë të gjithë intimitetin e nevojshëm dhe privatësinë e nevojshme për të shijuar kështu pushimet vetëm me njëri tjetrin, për të konsumuar sa më shumë kohë me njëri tjetrin dhe sigurisht për të pasur kështu pushime të cilat jam i sigurt që do të mbani më gjatë. Por si pika kyçe dhe më e bukura për ta mbyllur një ditë e cila është plot me aktivitete dhe me plot adrenalinë, sigurisht nuk mund të mungojë relaksi në zonën e spas, atje ku në fakt është oazi i qetësisë, me mjaft masazhe të teknikave të ndryshme, me një staf profesionistësh të cilët vijnë nga vendet e origjinës, duke ju ofruar kështu relaksin maksimal. Jam e sigurt që nga kjo zonë nuk do doni të dilni kaq kollaj dhe kaq shpejt, por jam e sigurt që do të riktheheni për çdo ditë që do të jeni atje. Mendoj se kam thënë mjaft informacione lidhur me këtë resort, por sigurisht që asnjëherë nuk është mjaftueshëm, ndaj ju ftoj të ndiqni inserin në vijim dhe do të rikthehemi sërish bashkë në studio. Në zonën e Hurghadës, në zemrën e resorteve luksoze të Egjiptit, është i vendosur Sunrise Garden Beach,
Një resort me pesë yje I cili mirëpret miraturisht çdo vit. Ky është një resort ideal për të gjitha ato familje që pushojnë me të vegjëlit e tyre, sepse mund të argëtohen në aquaparkun gjigant, por njëkohësisht do të mund të shijojnë edhe pishinën për familjar. Ndërsa çiftet mund të pushojnë në zonën dedikuar të rriturve në plazhin privat me rër kuruese. Sa I takon kulinarisë, këtu do të mund të gjeni plot 7 bare dhe 7 restorante për të udhëtuar me stomakun tuaj në përbot. Do shijoni jo vetëm shijen tradicionale egjiptiane, por njëkohësisht edhe shijen mongoliane, asiatike, si edhe një restorant dedikuar tërësisht atyre që kanë një dietë së cilës duan ti qëndrojnë strikt. Ndërsa në 7 baret, do shijoni pijet më të mira alkolike dhe jo alkolike të përgatitura nga baristët më të mirë të zonës, e për të relaksuar kështu në zonën e plazhit privat buz pishinës, apo kopshtet gjigande të rrethuar nga palmat. Por e veçanta e këtij resorti qëndron pikërisht tek argëtimi, tek aktivitetet e shumta që do të mund të zhvilloni brenda dhe jashtë resortit. Do mund të shijoni zhytje në det, të bëni një xhiro me varg, paragliding si edhe shumë aktivitete të tjera ujore. Në mbrëmje do kënaqeni në tingujt e muzikës live ku çdo ditë ka tematika të ndryshme. Dhe më e bukura qëndron tek festa e frutave, ku çdo ditë, përpos faktit që do të keni fest, do të mund të shijoni edhe lëngje pafund të frutave të freskëta, si të veshlit ashtu edhe të rriturit. Për të mbyllur ditën në mënyrën më të bukur të mundshme, keni mundësinë të pushoni dhe relaksoheni në zonën e spas për të trajtuar dhe rigjeneruar çdo qelizë tuajën si asnjëherë më parë, por edhe të merrni trajtime të ndryshme estetike për të arritur kështu një ekuilibër perfekt mes trupit, mendjes dhe shpirtit. Tek Sunrise Garden Beach Resort, se cili për jush do të gjej hapsiren që argëton më shumë veten dhe familjen. I mirëkthyer sërish në studio pasi keni ndjekur insertin dhe keni marrë të gjithë informacionin e nevojshëm sa I takon Sunrise Garden Beach Resort, I cili është një vend me 5 yje, I cili nuk ofron vetëm akomodimin me cilësinë më të lartë të mundshme dhe shërbimin më elitar të mundshëm, por njëkohësisht edhe një sër aktivitetesh të tjera të cilat në fokus kanë argëtimin në mënyrë që pushimet tuaja kurseci mos janë monotone. Por partneriteti me Vastur ka siguruar që të sjell një çmim promocional për ju, nga çmimi fillestar për 707 euro për person vetëm 660 euro për person me nisjen e datën 9 gusht. Ndaj nëse ende nuk e keni rezervuar ditët tuaja të pushimit në punë, atëherë siguroni që të jenë rreth datës 9 në mënyrë që të niseni me charter direkt nga Tirana drejt Hurghadës dhe të përjetoni kështu një eksperiencë pushimesh të cilën mendoj që do ju pëlqej shumë. Por mos harroni që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për rezervimet që kryen sot dhe nesër. Ndaj nxitoni dhe telefononi në 069 70 13 13 1 ose kontaktoni me çdo agjenci Bas Member dhe ata do të kujdesen deri në detaje sa I takon rezervimit tuaj. Gjithçka ju duhet të bëni është të bëni gati valizhet, të siguroheni se me këtë do të shkoni dhe për të qejuar kështu një eksperiencë fantastike pushimesh nuk do ju duhet asgjë tjetër. Kështu kemi vërirë në fund me ofertën për ditën e sotme. Do të shihemi sërish në episodin e radhës me të tjera oferta për ju. Deri atëherë, mirupafshim.